Përplasjet në PD, ngjela zbulon goditjen e radhës që do të marrë Sali Berisha. Avokati i njohur Spartak Ngjela ka komentuar sot foltoren e Sali Berishës, po shkoi çështja në gjykat, do të fitoj Basha apo Berisha. Ishte kjo pyetja të cilës Ngjela ju përgjigj me një herë. Basha është në kal, këto janë ferave. Si do të shkoj Basha në gjykat, ç'pun ka me këtë? Ka thënë avokati. Ngjela tha se deklarata e Berishës se e ka çuar pa dinë në gjykatën e Francës është gënjeshtër. Mëtej avokati ka thënë se brenda 15 ditësh do të dalin provat e Amerikës kundër Sali Berishës.